Ah, por Deus. I cili ti jetë edukuar dhe ti jetë gjithmonë kateje, apo një djalë i cili nuk të bindet? Ti përgjigjen din shumë mirë, po ti përgjigjen edhe publikut, duhet në krah një person si tap rrug, një person e qiltër, një person si tap buditën, edukuar. Edukuar është ai që ke. Nevrikëm. Ose më saktë duhet të jesh të djali që ke në krah. Nganjëherë Eriola erdhi tani. Po thoshim, si duhet edhe çik nganjëherë bëmi nevrik, po ka rëndësi jo për gjërat të rëndësishme, për gjërat. Dhe gjëra si ka pëlqyer na jeni, se kam mbështetur edhe ku të pash si dole, na erdhi shumë keq, të thash, wow, të shpia një djali mirë, i qiltër, buzëqeshur, pse jo mos të si për para, po dë bësh shumë, ma shumë karriera për jashtë, jam e sikurt, jam shumë e sikurt. Olsi? Faleminderit për njërë. Asgjë, Olsi. Po jam i martuar. Jo, ma mos, ajo që ka ndryshuar mendimin, është Gloria. Dhe prandaj ajo ka ardhur sot. Unë më thonë drejtën, kam një mendim kundër Ervinit, po shumicës që Ervini ka konstatuar, ka vajza, absolutisht e kam dëgjuar dhe unë që kanë qef këtë bad boy. E kanë parësyes sepse femrat sot që kam dëgjuar më shumë të ankohen për shkakun e dhunës, ankohen sepse nuk kanë qetësi në lidhje, ankohen sepse nuk kanë një marrëdhënie të cilën ta kenë komunikimin parësor me partnerin. Dhe kur vjen puna, një person që është i qetë, i dashur, i edukuar, e shohin për talen më njënë, dhe jam shumë dakord për këtë. Unë, për vitën time, preferoj një tip si Eni, duke ditur që tipi e Gloria. Po, se një tia hecën gjithmonë, një se një hecën gjithmonë për parë. Ose, ma Eni, nuk e pa të në rejtë si pas në gjithë. Jo, asë kurse ti në të, sepse në gjikohet njëri ju pëse ka një pjesë ndjeshme, jam dhënë ndjeshme, po lidhën tja për të rrelin lidhje, nuk e kanë parë në një pjesë tjetër, ata kanë qikuar për ashtë pak sa kanë parë në Big Brother. Këtë mendim ke pakur, indjeshëm për familjen, indjeshëm për nënën, këtë mendim ke pakur gjithmona, apo të vjenë si pasoj e eksperiencave së fund, milet të. Ja, unë këtë mendim e kam për shkak se njohë tipin tim. Unë jam tip që jam shumë nevrik, jam tip shumë i hedhur, dhe në qësë do kisha partnerin po të njëjtë si vetën, atër e di që nuk do zjasë asë një afë, se njërin nga ne të kështë të qarë kokën diku. Po të avështre komunikimin publik të të dyve, Eni është a ideali Eni dhe Gloria Bukuroshes. Gloria. Gloria është... Gloria Lavdia. E di më Gloria... Unë i the me shasha Lavdia. Gloria është fe vajzë tipike posesive. Gloria e do një mashkull të ketë në tutel. Gloria do të bëj ligjin në shtëpi, në krevat nuk e di, dhe Gloria, po ta vinire, me së dyve ka rezonanta. Shive kyri i qetë, i heshtur, nërsa jo flet me këmë dhe me duar. Gjua e trupit e tregon, që atë që së bëri në Big Brother, ndoshta do e bëj këtu këtë djallë. O, ka të shumë, ka të shumë, ka të shumë. E trashgjime, po. U se bled mane dhe pëse duket bed boy, për mendimin tim është bed boy. Tani kini për asë mështë të disiplinojnë një qikë temë, nërvi se po dalin pak. Mos duket si kur tani se bed boy, se më ngatrove gjithë dhe ngatrove, bed boy, bed boy. E qite e një tani si kur është robë vetëm i bukur dhe asë gjë më shumë. E mirë, e mirë.